Alvisa ka ankesa për Bashkimin, është shumë xheloz, s'do që unë të bëj këtë gjë. Alvisa Qari dhe Bashkim Seiti janë çifti vetëm i deklaruar nga ky sezon. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të cilët vendosën të largohen nga programi për të vazhduar njohjen e tyre jashtë. Në një intervistë, çifti nuk hezituan të flasin për zënkat apo momentet e xhelozisë që po kalojnë. Alvisa thotë se Bashkimi është xheloz, ndërsa Bashkimi thotë për Alvisën se rri shumë në telefon. Më pëlqen të jetë pak xheloz, jo shumë. Nga gjëra më të vogla xhelozom, pse fole kështu, pse më pe këtë, pse bëra atë. Unë pyes shumë pse, sepse më ka bërë dega të cilën kam studiuar të pyes pse, kam studiuar kriminalistik. Çfarë nuk e pëlqen Bashkimit tek Alvisa? Nuk më pëlqen që rri shumë në telefon se ç'duhet. Unë e kam punën në telefon, dhe kur rri unë në telefon, Bashkimi rritur i varur më thotë ke një orë në telefon, e ka bezdi shumë, rrjetet sociale dhe celularin.